الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، falëndërimet dhe adhurimet i takojnë vetëm Allahut, krijuesit të gjitha botrave, paqja dhe mëshira Allahut qofshin për pejgamberin tonë alayhi salatu wassalam, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për ata besimtarë të cilët përcjellin këtë rrugë deri në ditën e fundit. Xhamati i dashur, elusim Allahun e mallnushëm të bën kabul namazin e xhumas. Në këtë ditë xhumoje ku shpresojmë që lutjet tona të pranohen tek Zoti, them nga zemra, Zoti i në shëroj të sëmurët tanë, e më shëroj të vdekurit tanë, e bëri varët të tiri një kopsh për kopshëve të gjennetit. E lusim Allahun e manushëm neve të nëmbron nga zjarëmi gjehenemit, e të nëmbron nga borgjet, lusim Allahun neve të nëmbron nga dënimi i varrit. E mbi gjitha, e lusim Allahun e manushëm që fjala jo në fundit e dalë prej kësaj bote me ukon, duke thonë me plot bindje dhe me zemrë, La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, amin. Gjëmati dashur, para disa dita shledzova një tekst shumë shkur dhe shumë interesant, kur më tha, kur kishton a i djetar, a je mirë njohës nda i kësaj begatijet madhe që Allahu ti ti ka dhonë. Njën nga begatijet e mdhaja që Zoti ti ti ka dhonë është pra me pas një shok të mirë, pra me pas një shëqërit mirë. Dhe ndërtjerash, a i pjet dhe thot kështu, kur herën e fund, këtë thonë elhamdulillah, për shokun e mirë, për mikun e mirë, për shëqërin e mirë që e kemin. Dhe duke u nisën nga kishkrim, merë në hatër hadithi për nga meri tonë, alejnë selam, i cili ka thonë, njerju ashtë në fejnë e shokut të vetë, prandaj letë shikoj njerju se ka po e banë për shok, ka po e merë për shok. Prandaj xhamat, këtë hadith për nga meri tonë alejhi salatu selam ne kemi dëgju shumë herë, por duhet ta ndjejmë dhe duhet ta përjetojmë. Pra kur Allahu ti edhe mu edhe qetrit ne ka mundsu pra me pas një shoqëri të mirë, me pas pra rreth të mirë të cilët ti të ndihmojnë, ti të dalin në krah me fjalë të qira, me fjalë të qira mu kon pra mirënjohës ndaj Zotit për këtë begati të madhe. Prandaj, njeriu sa do t'i aftë jetë, sa do t'jeti ditur, e sa do t'jeti pasur, për sëri pra ka nevoj për shok, e ka nevoj për miq, e ka nevoj për dashamirë. Sepse gjëmat, ai që ka një shok të mirë, shoku i mirë e këshillon. Ata pra e largon nga rrugë të këshia, dhe të ditë pra falemderojnë Zotin që kanë pas fatin mu njofë njani me qetrin. Duke u nisë nga kjo xhamat, ka disa të cilët, ka disa prindër, i izolojnë pra fëmijët e tyre, me arsyetimin se ndoshta po devijon fëmija jem. Nga kujdesi i tepërt, kështu në thojse, po them, nga kujdesi i tepërt, e izolon fëmijën e vetë. Dhe ai pra xhamat nuk socializohet, nuk ka rrethën e tij ku ai ka qef me kalu kohën, i bezdiset jetë e atij. Kur i thuhet diçka me punu, ai nuk ka parasysh kur gjo, sepse nuk ka shembull ku me marr pra nga jetë e atij. Prandaj këta prindër duhet me pas kujdes, mos sa izolojnë fëmijën e vet nga kujdesi i tepërt, dhe ai pra ndoshta ki prind do të vijen kundër shtim me këta çfarë ka thonë pejgamberi jonë alayhis salam, njeriu është në fejë në shokut të vetë. Logikisht xhamot, na nuk kemi mundësi më kom me babën e me nanën tonë në shkollë, kjo është shumë e qartë. Nuk ka mundësi, pra nuk ka mundësi ti me shku me një seminar me prindërin tanë, sepse vitet janë dallimi i madhë, por edhe takimet tona xhamot, edhe në shtëpi, edhe në kafe, edhe në shkollë pra, edhe në konvikt, ku do që e kalon të jetën, normal pra, du të më interesu me ka po shëshrohet fëmija jotë, ku shan shoku i ti, me ka po shëshrohet vajza jonë, me ka është mbanes, krejt që to, ti kur i ki parasish, sigurisht, ke mu ka një knaqin shala me fëmijën tanë. Në gjuhën arabe, gjemat, njeriu
pra termi njeri ka një fjalë që thuhet besher, i thuhet pra insan. Këtë fjallën insan gjemot ne përdorim edhe gjemot i jodën, pra edhe popull i jodën. Insan do me thanë mu kanë i shëshërushëm. Kuptimi i qëtërë insan rrëdhën nga fjallën nesije a i cili pra harron. Pra ndaj, kur jeti i shëshërushëm, edhe kur e ki pra këtë veti që mundët njeri ju pra të harron, ata shfar ndollë gjemot. Shoku jot i mirë, miku jot i mirë, dashamir i mirë, ti pra të shoqëron, edhe eventualisht nëse harron diçka, ai ti pra ta përkujton, apo me fjalë qera të këshillon, mos mu bo runa Zot pjesa asaj rrugë devijante që del nga rruga e drejtë. Kur Allahu xhamat e ka mallku shejtanin dhe e ka caktuar të jetë nga banorët e xhehenemit, ai tha pra, o Zot, më lejo pra që unë të kem shok në dunja e në hajret. Kështu i tha, o Zot, më lejo që unë të kem shok në këtë dunja edhe në hajret. Allahu i tha ati pra, tash kjo është ajet kuranor, ti do të bësh shumë shok përveç besimtarve, sepse ata ti nuk mund të i kesh shok. Kështu Allahu pra, ajet kuranor, ti do të bësh shumë shok përveç besimtarve, nga ata pra nuk ka mundësi ti mi bo shok. Shejtani xhamat i devijon shokët e ti, edhe i devijon pra, edhe do t'jesh bashkëvuajtës bashkë pra me ta edhe në zjarëmën e xhehenemit. E na tani do të ndalemi të spjegojmë xhamat, të ndalemi në di pika shumë e rëndësi për shoqërinë e mirë dhe për ndikimin e saj që ka pra shoqëria mirë në shoqërinë në mesin tonë. Ta lind pyetja xhamat, që vlen edhe për mua, edhe për ti dhe për secilin. E ndjejm këtë begati të madhe të Zotit neve që na ka dhënë. Njeriu zakonisht falënderon Zotin për shëndetin, kjo është shumë në rregull. Falënderon Zotin për të mirat që ja ka dhënë, për fëmijët e tij të hajrit, edhe kjo është shumë në rregull. Falënderon Zotin me aq pasuri sa ka, është mirënjohës për ato të mira. Edhe kjo është shumë në rregull xhamat. Por a thua na shkon në mendjet e tona, në zemrën tonë pra, me falënderu Zotin që un kam një shok, e kam një mik, e kam një dashamir që Allah mua pra më ka mundësu me pas. Tani mendoj historinë njerëzore, fillimin e njeriu të parë me Ademin alayhis salam. Thuhet se Ademi a.s. edhe pse ishte pra në mesin e gjennetit, aje kanë ndje vetën bosh, e kanë ndje vetën i mangët, dhe kërkoj për nga Zoti të jap një shëqërues në jetën e ti. Allahu ja plëtsoj donë, ja dha pra havën grua në ti. E një të gjandë ndodhë gjemot më Musën a.s. Takimi i ti me Firaonin, normal pra ka qeni vështia, dhe a i kishte nevoj për shëqërues, dhe kërkojnë nga Zotit të japë një shëqërus, pra të japë një shok. Allahu ja dha pra Harunin, vlaun e ti si shëqërus, kur dalën në takim pra në debat me Firaunin. Muhamedi a.s. gjemot, Muhamedi a.s. i dërguar i Allahut, e lutë të Zotin për me pa shok të mirë. E lutë të Zotin për me pa shok të mirë. Ta një gjemot, në këto momente që ne ndëgjojmë pra, se Muhamedi a.s. ka lutë Allahun për me pa shok të mirë. A thua, ne lutemi për vetën, për evladin ton, për mikun ton, për kushin ton, o Zot, bënja të mundur me pas pra ai shok të mirë. Dhe Allahu ati i dha shok të mirë shumë pra, i ka dhonë shumë shok të mirë, ndërta pra i dha të dalluar shumë, që ishte Ebu Bekri, e që ishte Hazreti Omeri. Kështu pra veproj Hazreti Muhamedi a.s. gjemot, e lutë të Zotin për me pas shok të mirë, i dha Allahu shumë shok të mirë, ndërtoj e dalloj me Ebu Bekrin edhe me Hazreti Omerin. E atë shumë i domë të pejgamberi jonë a.s. pra shokët e vetë, njëherë duke të nejtë pra me Hazreti Omerin edhe me Hazreti Ebu Bekrin, e dini shfarboni pejgamberi Allahu xhamat, e mori dorën e ti të gjallë, e nojnë pa mbi kra, mbi supën e Ebu Bekrin. Dorën qëtër, e nojnë pra, e nojnë mbi supën.
erzët i Omerit, dhe tha, kështu pra jemi zbashku në këtë botë, kështu po jetojmë, lusë Allahun të rinjallemi zbashku edhe në botën qëtër pra për më konë gjennet. Pra një shok i mirë gjëmat, një shok i mirë, botë sebeb që ti ta fitosh gjennetin. Një shok i keqëru në zotë, botë sebeb që ti të largohesh nga rruga e drejtë. Pra ndaj, kemi nevoj pra për me bo një refresh në rrethin tonë në familjarë, mu mundu pra me pas një shok të mirë. E tani, kur ndodhë gjëmat, kur ndodhë që njeriu një jetën e ti me pas rrethin jo të mirë, shoqërinë jo të mirë, lindë pyetja kështu, qëfar të bojmë na përderi sa në rrethin tonë e kemi një që nuk është mirë. Nuk është mirë me sjelljet e tija në familjen e ti. Nuk është njëri i punës, me fjalë qira, ashtu si qki qefti me pa, nuk ndodhë pra me ta. Atë largohemi nga i, ka spjegime shumë të mira që duesh edhe ti mu kanë, po them kështu një ftues i mirë, një davetgji i mirë me atë shokun që e ki pra në familje, po them kështu në rrethin familjar ku jeton ti, edhe nëse nuk ka ishti fshatit, mundet mu kanë i qitetit, fshatit qeter, me ata gjemot, tani ma duhet na me vepru mirë, mu afru e mu kanë shembul për ta. Me fol fjalë të mira, e dal nga dal edhe ai mu përmisu, sepse na nuk duhet ta urrejmë njeriu që është duke bëu gjuna në xhamat, por duhet ta urrejmë gjunoin që është duke e bën. Sepse realisht pra, duhet nisemi edhe unë, edhe ti, gjithë pra jemi në gabimtar. Në një farë mënire, xhamat, gjithë na jemi gabimtar. Po të nisës shofin shta vetën, ta shofish vetën, perfekt unë jam. Kej unë jam pra 100% e ke gabim pra. Na gjithë jemi gabimtar, mirë po kemi nevoj për pishman, kemi nevoj pra për pendim, pasaj për vej për të mira, kemi nevoj për rethin ton të mirë që neve pra ata na përkrahin në rastet fështira, po nuk mungon edhe momentet kur ata janë pjesë e jetës unë kur kemi do një gzim. Na kur lexojmë ajetin kuranor xhamat, kur jemi në namaz, themi ihdina siratal mustaqim. Themi o Zot, na uzo ne në rrugën e drejtë, na uzo pra neve në rrugën e drejtë. Po dhe kur jemi vet e themi edhe këtë fjalë, kur jemi në namaz e themi ihdina siratal mustaqim. O Zot, na uzo pra në rrugën e drejtë. Neve pra karë shumë si ne karë në shumës gjëmot. E tani edhe një punë e mirë nuk ka mundësita për pra të botë vetëm. Edhe kjo gjami nuk ka ndërtu vetë gjëmot. A ndërtu me kejtë gjëmotit, a ndërtu me njerës pra dashamir e humanitarë, pra zhdo vepër e mirë. Na që e bojmë gjëmot, nuk mund vetëm vetë. Ajo bëhet pra bashkarisht. Prandaj, edhe feja nuk shijohet pa shok xhamon. Edhe kjo dunjo nuk shijohet pa shok e pa dashamirë në këtë dunjo. Prandaj, mjafton të pyesim disa prindër. Çfarë ndodhi me fëmijën e tij? Ka shumë prindër të cilët thonë se kam pasur një fëmijë shumë në rregull, kam pasur fëmijën shumë të mirë. Mirë po rrethi shëqëror, pra shokët e ma prishën fëmijën tem. Po dhe kundër të gjëmot, ka shumë raste kur a i ka qenë jo mirë, nuk ka qenë në rrugën e mirë, ka pas mëkate njëtën e ti, gabime, lëshime, edhe ata a i e falëndëronë Zotin, u bo sebe pra një fjallë që ma tha një miki jem, një shokë jem, e tani unë jam largu prej ati mëkati apo prej atyre gabimave. Kështu që xhamat, përderi sa një shok i mirë ndikon shumë pozitivisht shoqërinë tonë, e ne pra xhamat duhet jemi mirënjohës ndaj kësaj dhurate të madhe që Allah neve na ka mundësu me pas. Thot me një hadith pejgamberi jonë alayhi salatu wassalam,
ati njeriu që Zoti ja do të mirën, i jep një shok të mirë. Ati njeriu që Zoti ja do të mirën, ati pra i jep një shok të mirë. Çfarë ka thonë pejgamberi alayhiselam pastaj? Ka thonë, ai të kujton kur ti harron. Ai të kujton pra kur ti harron. Ai të ngre kur ti rrëzohesh pra. Kur ndodh do një krizë, kur ndodh do një krizë shpirtërore, kur ndodh do një krizë pra krizë materiale që mundet më ndodh, kur ai ka nevojë xhamat për një fjalën tënde dhe ti ata e ngri xhamat. Ai tani ka humbur shpresën. Ashtë me një pesimizëm të thellë dhe ti ati i qëndron afër, pra aji të kujton kur ti harron, aji të ngre kur ti rëzohësh edhe të drejton kur ti devion. Nuk ashtë për qëllim gjemot kur ti devion se disa gjithmonë e mendojnë devijimin pas ka dalë prej feje. Nuk ashtë të jona gjemot mu morë, a ka dalë filoni prej feje, a s'ka dalë filoni prej feje. E jona ashtë pra jona ashtë me që ti me pa me syrin pozitiv gjemot, me pa me mendimin pozitiv se ki është njëri i mirë. Por ja që kanë diku dikush për me largu nga veprat e mira, për me largu nga punët e mira, edhe ti çfarë bën gjemot, ata pra ata ti e drejton. Mirë po e drejton gradualisht, dhe tani e kupton pra se me të vërtet je gjetë në kohën më të fështirë dhe ti pra e kënë ndihmu ata. Pastaj, ka po një spikim shumë të mirë në kadrë këti hadithi që e ka përmenë pra pejgamberi unë alejhiselam, një dietar ka thonë kështu. Shoku i mirë i ngjan pra pasqirës. Kë pati, kur këshirësh pra më pasqirë, e shë do një mangësi që mundët më konë pra në veshjen tonë, në ftyrën tonë, edhe e largon pra. E një i të gjonë gjemot pra shoku i mirë. Shoku i mirë nuk t'jap kështu për shprem, nuk t'jap blok nga jetë e jote, por a i qëndron ofër, edhe ato dopsi, ato lëshime që i ki, a i qëndron pra ofër, edhe kështu t'ban pra shumë në regu. Pastaj gjemot, a shumë rëndësi me përmenë se a ka shok vetëm për hir të Allahut, apo ka shok të cilët janë të interesit. Tani, kure shtrojnë në këtë pytje, që vlejnë edhe për mu gjemot, që vlejnë edhe për mu, a janë gjithë shokët për hir të Allahut, apo ka dhe shok interesi? Tani, ka njerë letëzojmë disa postime, mirë mëngjesi, interesi, sa i një mova, ka shumë shoki mirë, kur u largo, kujtë, loj fjalije, edhe ti të mushët menja se të vërtet, pra nuk pas ka shok vetëm për irë të Allahot, po krejt pas ka shok interesi. Nuk është në regull gjemot, nuk është në regull me po, çdo njëri që ti banë mua bet me ta, me çdo njëri që ti qëndron ofër, ki vetëm pas ka do një interes se për ndryshe ki me mua nuk ban mua bet, apo nuk qëndron afer me mua. A shgabim me po kështu gjemot. Me gjithmonë pra me shku me mendjen e rezervës se ki mua vetëm atë mnejnë për interes apo për diçka tjetër. Ka gjemot, ka shok që janë vetëm për i të Allahut. E tani, unë po e tham këtë fjallën, a kam unë shok vetëm për i të Allahut? Apo a jam unë shok i qetit vetëm për irë të Allahot? Jo me po atë qirt a janë për shok për irë të Allahot me muë. Po mi thonë vetës shumë, une a jam shok me qetin për irë të Allahot? Jo qirt, po unë pra me qirt gjemot. Dë gjithani, një hadith për nga meri tonë a.s. Një njeri e donte pra shokën e ti pa kur një farë interesi. Filimi i këti hadithi ashtu një njeri gjemot. Se ardhë që ledzon një hadith, duke thonë erdi një njeri shkojte për nga meri a.s. Një njeri i tha kështu, do të thotë, na tani mo nuk e dim emrin ati njeriut, që ka kuptimin kështu,
se një njeri mund është më konë edhe ti. Një njeri i tilë gjemot, që e do pra një shok mund është më konë edhe ti pra, pa që e do pra pa ku një farë interesi. Pasaj, a i nisët të shkoj për t'i bën një vizit shokët e ti. Kështu është në hadithë gjemot. Rrugës takon një melek në formën e një njeriut. Pra Allahu, atë njeri, atë melek pra e shëndron pra në formën e njeriut. E cili e pyetë, për ku po shkon o njeri? Kështu i ka thonë pra, për ku po shkon o njeri? I ka thonë, po shkoj i ta vizitoj pra vëllahun tim për irë të Allahut. I përgjigjet të burri. Meleku vazhdon dhe pyetë, a mos kënë do një interes, trektie, lidhje familjare, apo do një diçka qka, lidh diçka me tam për shka po e viziton. Burri i përgjigjet, vallaj thot, unë nuk kam as një interes pra, as trektie, as lidhje familjare, por thjesht po shkoj i ta vizitoj, vetëm për irë të Allahut. Pastaj, ki melek i thot pra në formën e njeriu, thot, unë jam melek i Zotit. Më ka dërgu Zotit e këti për thonë se edhe Allahu ti të do ashtu si që deshe ti atë njeri. Pra gjemot, paska njerës, paska shok që ti mund është më konë vetëm për irë të Allahu. Edhe të qerët mund më konë me ti vetëm për irë të Allahu. Prandaj, edhe takimi jotë që e banë pra ti në shtëpi, që e ki ti në shkollë, që e ki për shembull takimin që mund është me pasë në i kafe dikon, edhe bisedat që i bani gjemot, këtë këto në nuk gudzojna me këtë shpërdor besimin e ti që ka kundrejteje. Nuk gudzojnë me këtë shpërdor besimin e ti gjemot. E para, kur mësë mundo mi prish raportet me ta? Pra largoje pra mi prish raportet me ta. Po nëse ndodh eventualisht gjemot, që i ki prish raportet me ta gjemot, kur mos ja zbulo sekretet familjare që i ka aj, sepse aj ka qëndru pra në besë me tije, aj të ka besu, aj të ka kalzu në gjana shumë sekrete, dhe aj ka kërku një ndimën tënde, dhe tani ti kur i prish pra runa zotë raportet, edhe nisë ja zbulon, unë e di këta e ka në shpi, këtë probleme ka në shpi, aj më ka pas kalzu, kështua me gjallin e ti, kështua me grun e ti, tani mot ti tregosh njeri i pa besë gjemot. Po nëse ndodhë gjemot që janë prish raportet, mundohë ti i pari mi ashtri dorën e pajtimit. Mundohë ti i pari pra mi këthia të raportet që i ki pas që ishme herët. Ka një hadith, ku për nga meri unë alehi sëratu sëram ka thonë kështu. Ditën e gjikimit, do të ketë njerës që janë ullër në podiume prej drite, rreth arshit Allahut. Kështu ka thonë pejgamberi unë alejhi selam. Ditën e gjikimit, do të ketë njerës që janë ullër në podiume prej drite, rreth arshit Allahut. Pastaj, ka thonë pejgamberi unë alejhi selam, fityrat e tyre do të jenë nur, fityrat e tyre do të jenë dritë. Nuk janë as pejgamber, e asë dëshmor. Nuk janë asë pengamer, e asë dëshmor. Pastaj vazhdojnë, thot pengameri unë a.s. Edhe pengamerët, edhe dëshmorët, ja kanë zili ati njëriu që qëndronë në të podium, pra në të vend shumë të lartë, rreth arshit e Allahut, edhe ftyrat e tyre janë dritë. Pastaj ka thonë pengameri unë a.s. Ka thonë, këto janë ata njerëz që janë dashur me njëri tjetrin vetëm për irë të Allahut. Këta janë ata njerëz që janë dashur me njëri tjetrin vetëm për irë të Allahut. E tani gjemot, ki hadith që po e lexoj këtu para juve, e që kini lexu dhe ju edhe në dëgju shumë herë gjemot, kjo është njëri kujtim edhe për mu vlenë, edhe për ju që po e dëgjoni. A kemi këtë nderin shalë nese për Allahot, kur do të dalim, e me nëj pas zili edhe pengamerët, edhe dëshmorët. A kemi këtë nderë?
A kemi këtë mundësi, po, pa e kemi këtë mundësi në këtë dunjon, gjëmon, që ti, jo vetëm një shok, po me pas shumë shok për rirë të Allahut. Me pas kështu për shpremët fjallorin e trime, me pas shumë followersa. Me pas që ti të ndjekin, edhe janë pra mendimi jot, edhe modeli jot në jetën e tire, gjëmon. Janë modeli jot. Ti je model për ata, për veprat ti që i banë, edhe ata gjithmonë shofi në hajrë të ti gjëmotë. Kështu që, ki hadithi për nga meri tonë, alejnë sëratu sëram, edhe këto hadithi që i ledzumë pak me herët, let jetë një mësim i madhë për mu dhe për ti gjëmotë. Njëri kujtim dhe për të falëndëru Zotin për begati, për këtë begatit madhë që Allah ti të ka mundësu me pas pra shok të mirë. Edhe me falëndëru Zotin, sepse ti, edhe unë e pra dallohemi, edhe Allahu ti të ka desht, me pas shok të mirë, edhe sigurisht pra ti ki mu kanë pra në fe në shokut tënë, edhe me shiku pra për ka për e marim na për shok. Nëse ndalësh të ki hadith që e lexuam në fillim të ligjëratës, sigurisht pra jeta jote inshallah ka mu kanë e lumtur, edhe pra po këto shok të tu, me ndoje mirë gjëmot se kanë me ndërmjetësu, ta shok të mirë kanë me ndërmjetësu nesër kur do të dali me dhonë logari para Zotit. Kanë me ndërmjetësu gjëmot. Ata kanë me bon shefat, ku i kemi pra shokun tonë që e kemi pas në këtë dunjo, tani pra na nuk për e shofin në gjennet. E, për me pas pra gjennetin në shalën botën në qeter, mundohemi na që ta kemi rrethin e mirë familjar, të kemi shok të mirë, e këta shok të mirë sigurisht pra ti të drejtojnë kur devijonë, atar ti të ngritin kur ti rëzohësh, edhe ata ti të kujtojnë pra kur ti harron. Elhamdulillah, nga zemra gjëmothemi, për gjitha këtot mirë Allahu neve që ne ka dhonë, e ka njën nga begati që Allahu neve ne ka dhonë, është pra edhe shoku i mirë, i cili është pra në fejen e Allahu të manushëm. Falemdërojmë Zotin, njëjtë në kohë gjëmoth, jemi mirë njohës, ndaj shëqëris mirë na që e kemi, dhe me zdo kosh duhet vazhdojmë pra të arrisim rrethin, të arrisim shoqërinë tonë, edhe prindrit pra nuk guxojnë me izolu fëmijën e vetë, që ai ka nevojë për socializim, ka nevojë për shoqëri të mirë, mos e izolo fëmijën tanë, por bëja që ai të jetojë i lumtur, mirë po të jetë i lumtur inshallah me rrethin e shoqërisë mirë që e ka. Lusim Allahun të bën kabull namazin e xhumos. Falemderojmë Zotin për gjitha këto begatit mira neve që na ka dhënë. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, El Fatiha.